Arbër Hajdari kundër të gjithëve, Efit, Ronaldës, Mikelos dhe Teas, ju po bëni para me emrin e Luiz Dellit, prandaj ju Leverdis të jeni fansat të ti tani. Po, ju mban me para, fama juaj në rrjetet sociale është falat i djali, por me sa duket fansat nuk e kanë pëlqyer komentin e Arbërit duke e klasifikuar si gjë kundër Luizit. Jo vetëm kaq, por ato nuk kanë dashur të japin mendime përse i përket të gjithë situatave të ndodhura në shtëpi dhe nuk i pëlqen fakti se disa persona duan të ngrihen në emër të dikujt tjetër.